Të nderuar dëgjues të programit të Drejt për Drejt, Mirëmëngjes Shkodër. Të kesh të ftuar një nxënës që ka rezultate të shkëlqyera është shumë kënaqësi. Por të kesh të ftuar një nxënës që e ka përcen këtë kufi, duke fituar konkurse, olimpiada, duke spikatur në mjaft veprimtari që lidhen me fushën e matematikës, është diçka shumë e madhe. Puna, pasioni, prirja, talenti, këmbgulja, ndjesitë gjithmonë të afërta me pasionin e bën atë që të jetë mjaft i suksesshëm në ecurinë dhe rrugtimin e tij. Me mua sot në studio është fituesi i konkurseve dhe olimpiadave Ergi Duro. Mirëmëngjes Ergi, mirë se erdhe. Mirëmëngjes zonja Merita, faleminderit për ftesën tuaj në program. Dua, siç e thatë edhe ju, jam një nxënës i klasës së 9 në Kolegjin Hasan Riza Pasha dhe jam shumë i nderuar që të vi në programin tuaj sot. Po mua prej kohësh ka lindur ideja dhe dëshira të kem këtu pranë. Po siç duket ajo kohë që sapo kaluam, ajo periudhë, pas ka patur edhe një efekt tjetër, sepse ti ke marrë pjesë ndërkohë edhe në një olimpiadë tjetër, një olimpiadë të konkurs të inteligjencës për më saktë, që është zhvilluar ditët e fundit dhe ki dal i pari. Medalje e artë për Ergi Duron. Unë këtu në studio ja kam kërkuar veç familjes, kam një tufë me medalje. Nuk e di se cila prej tyre këto tingëllojnë, janë shumë të bukura me një tingëllim suksesi, do thosha. Nuk e di cila është kjo medalja e fundit apo akoma nuk ka ardhur. Atëherë, medalja e fundit akoma nuk ka ardhur, sepse për shkak të pandemisë që kemi kaluar. Por medalja e fundit që ka marrë për këtë vit është medalja e Olimpiadës së Matematikës Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni, që është një olimpiadë barkombëtare, ku dola i treti midis të 3 shteteve dhe fitova çmimin e dytë në bazë të pikëve, ku përfaqësova dhe Shqipërinë. Sa bukur. Të gjithë këto medalje, nuk e di nëse kamera jon i fokuson, është pak e vështirë, por gjithsesi ky tingëllim tregon shumë çka. Përpjekje, emocione, sa fletore, me numra, me ushtrime, zgjidhje, ngazëllim, apo jo, sepse të fitosh gjithë këto. Shiko sa bukur tingëllojnë. Ti ke vendosur diku në shtëpi në ndonjë kënd tëndin, apo i mban në këtë kuti të kuqe të bukur? Fatikisht i mbaj në kuti sepse nuk është se kemi bërë ndonjë kënd, sepse nuk kam. Më shumë e shpenzoj muajt e mia duke vënë pikturat e mia, e cila është një pasion tjetër i imi, siç është dhe informatika. Do të rrugtojnë, por tingëllima e këtyre medaljeve mua më emocionon shumë. Se cila prej tyre ka një përpjekje, ka një emocion. Të duket e veçantë kjo gjë, apo jo? Po, shumë e veçantë, pasi ja thoni edhe ju. Jo se them unë, po sepse është rruga jote. Është rruga jote, është përpjekja jote. Është gjithçka që ti ke mbërritur me mund, me djersë, me përpjekje. Mirë, 578 konkurrent ishin në konkursin e inteligjencës, të zhvilluar vetëm pak ditë më parë. Është një konkurs që është zhvilluar online, të lutem. Ka patur 3 faza, ki dal me medalje të artë. Ma spjego pak saktë. Po, atëherë, për shkak të pandemisë e kemi bërë online konkursin dhe duke qenë që fazën e parë kalova me pikët e duhura, arrita të shkoja deri në fazën e dytë. Më pas në fazën e dytë duke parë që gjithashtu kalova, vazhdojmë në fazën e tretë që u zhvillua me 15 maj, në rreth orës 8 të mëngjesit deri në 8 të darkës, dhe duke qenë që e bëra dhe atë test të fundit, arrita të fitoja medalje të artë, e cila më gëzoi shumë, sepse arrita që të tregoja veten në këtë konkurs.
Po mirë, si ndjesh, sepse të kesh peshën e emocioneve, natyrisht unë që nuk e kam provuar këtë dhe jam jashtëzakonisht larg një konkurimi të tillë, por shumë afër emocioneve të fëmijëve, të nxënësve, sepse edhe unë jam prind, më bën shumë përshtypje. Çfarë emocionesh kur more testin, doja ta plotësoja sa më parë, pas ka patur një kohë ushtrirje shumë, siç duket duhet të kenë qenë shumë pyetje. Po, rreth 30-40 pyetje inteligjencë. Gjithashtu edhe për emocionet faktikisht më së shumti kam ndier frikën për shkak të kohës që i duhej për testin, sepse ishte që unë po garoja me kohën, gjithashtu edhe frika ime, po gjithashtu po garonte me mua bashkë me kohën. Por arrita ta përmbushja misionin me sukses. Po çfarë pyetjesh do të dëshiroja të dija diçka, çfarë niveli ishin ata, sepse ata kanë ardhur duke u rritur nga 578 konkurrent, ju besoj në finale keni mbërritur shumë më pak, dhe kjo është si thua një emocion plus. Po, për shkak se në fazën e tretë duke parë që ishin shumë pak konkurrent, do të thoja që këto që kanë më të mirët e gjithë Shqipërisë, dhe ishte emocioni që a do dal para këtyre apo do dalin këta para meje, dhe ishte një grumull shumë emocione shumë i përmbledhur, dhe gjithashtu pyetjet sa vinin e vështirësoheshin, por ishin pyetje me alternativa apo kërkonin trajtim? Jo, ishin pyetje me alternativa, sepse duhej që ti korrigjonte kompjuteri, se ishte më thjesht në atë lloj se sa të bëhej me zhvillim. Po mirë, kush është organizatori i këtij konkursi inteligjencë? Organizatorët e këtij konkursi janë shkolla ime, e cila është Kolegji Turk Hasan Reza Pasha. Përshëndesim me shumë nderim këtë institucion arsimor i cili vazhdimisht ka rezultate të shkëlqyera. Po, kjo është shumë e vërtet. Dhe gjithashtu ishte dhe Universiteti i Epokës, që gjithashtu e kemi edhe në Tiranë, në Shqipëri, dhe gjithashtu është edhe shkolla e Memorialit. Po. Dhe ai tensionim, ajo përmbledhje forcave, ai mobilizim, do thosha, në radhë të parë është mobilizim, ti ngrihesh herët me një mendim, ndoshta me një lutje Zotit dhe forcave tua për të garuar mirë, dhe vjen me njëherë përgjigja, sepse është zhvilluar online. Po. Çfarë, si ishte ky çast? Po sa mbarova testin, po mendoja edhe me vete që a thua do t'i kem bërë sakt, dhe gjithashtu i kapa sërish ushtrimet që kisha bërë, i mora edhe një herë t'i zgjidhja që të shikoja se çfarë gabimesh kisha bërë. Mbasi kishe dorëzuar, mbasi kisha dorëzuar. Dhe gjithashtu kur i pash që kisha, domethënë, të gjitha sakt, mendova në rregull, ndoshta do t'i kem të gjitha sakt, varet nga zgjedhja e aty e kompjuterit për alternativat. Dhe më pas erdhi përgjigja. Isha shumë i gëzuar që kisha marrë vendin e parë, sepse aty tregova veten mes 3 shkollash, që kjo është e vërtet në Shqipëri, dhe gjithashtu ishte një emocion i paparë. Si feston ti, Ergi? Një natyrë, besoj, me aq sa po të njoh, mjaft e mobilizuar, e përmbledhur, si është festimi pas një konkurimi? Atëherë, festimi pas konkurimi është shumë, nuk është se është ndonjë gjë e madhe siç bëjnë shumë veta që shkojnë, vrapojnë edhe thonë që ua, fitova. Është thjesht një gëzim te i masë i madh brenda mejet. Siç duket, e di që shkallët e konkurimeve do vazhdoj, dhe ky ishte konkurimi i radhës. Apo jo? Shpresoj. Mirë. Tek shoh gjithë këto medalje, por edhe gjithë këto certifikata që ti ke këtu në studio. Po. Natyrisht më lind sa shumë që janë. Janë shumë. Është një dosje plot, por shumë e thjeshtë. Pse mban kaq thjesht
nuk e marr ndonjë gjë shumë pompoze për shkakun. Është thjesht një zarf. Thjesht nuk dua të jem një nga personat që duan të kërnohen sa më shumë, domethënë me fitimet e tyre, sepse unë kam akoma për të vazhduar në jetën time, sepse kjo është vetëm shkolla 9 vjeçare, kemi të mesmen, kemi universitetin dhe mendoj që me kaq certifikata dhe medalje sa kam, e vërtet që duhet të krenohem, por mendoj se kam prapë për të vazhduar. Pash gjithmonë suksese. Po mirë, ku fillon historia e këtyre medaljeve, certifikatave? Kjo fillon që nga klasa e parë, ku morra pjesë në konkursin e udhës së shkronjave. Po. Ku gjithashtu ishin më dhanë këto certifikata për rezultatin e shkëlqyer. Rreth 87% të pyetjeve të atij testi unë i kisha zgjidhur sakt. Familja ime sigurisht u lumturua shumë atë ditë, sepse ishte një nga konkurset e para që kam bërë në jetën time. Dhe gjithashtu pastaj vazhdova deri në klasën e 4 të shkolla Martin Camaj, fillore. Më pas, kur kolegji turk Hasan Riza Pasha, ku studioj tani, nxorri provimin e pranimit për klasat e 5-ta, unë morra pjesë dhe fitova bursën, pra ata më treguan që ti ke fituar bursën, 60% bursë, dhe prindit e mi menduan që unë mund të kisha një të ardhme në kolegjin turk dhe më quan atje. Deri tani më pas kam fituar shumë më shumë certifikata dhe medalje, siç janë medalje të pikturës dhe konkursit të artit dhe të letërsisë. Gjithashtu janë edhe të ASEF-it, që është një konkurs shkencor, ku përbëhet pra prej informatikës, biologjisë dhe shkencave të tjera. Olimpiada e projekteve ASEF ka sjell vazhdimisht edhe në studion ton fitues nga kolegji Hasan Riza Pasha. Ne i kemi patur këtu, i kemi pasur në studio. Madje unë pata kërkuar që atëherë që ti ishe, po siç duket mësuesit të kanë vlerësuar në veçanti për këtë ecuri të jashtëzakonshme tua janë si përfaqësues i shkollës në matematikë edhe në të tjera prirje që ti ke. Në fakt përmende që klasën e parë. Aty hedhen ato hapat e parë të sigurisë, aty hedhen ai besimi, dëshira, dashuria për shkollën, shikimi i një rrugtimi apo një prirje. Si ki dalluar ose kush ti ka dalluar këtë prirje? Unë kujtoj për dëgjuesit që babi jot, Neritan Duro, është një ndër mësuesit e dalluar, do të thosha, e veçantë, kryetari i rrjetit të mësuesve, është vërtet një mësues që ka shumë rezultate. Nuk e di, ka qenë edhe mësues yt apo ti ke patur një mësues tjetër dhe babi të ka ndjekur paksa në distancë? Faktikisht kam pasur mësues tjetër, sepse atëherë nuk na lejoshin që prindrit e fëmijëve që kanë në shkollën e tyre të jepnin mësim fëmijëve të tyre, sepse është halli, është problemi që mund të ketë konflikt interesit. Edhe unë kam bërë mësues tjetër, por baba im ka parë në distancë, se si kam dalë në përmësime. Dhe në prashu, ai ka kënë një shtysë shumë e madhe për mua në atë shkollë. Gjithashtu edhe mamaja ime, cila është ekonomiste, pra ka fushin e ekonomisë, ajo më ka ndihmuar të hedh hapët e parë të mi në matematikë. Ku ka më mirë? Prindit, familja, ajo është baza ku marrin fëmijët ushqimin më të mirë. Jo thjesht ushqimin fizik që është ushqimi shpirtëror, mbështetja, një krah i ngrohtë, një supë për të mbështetur në të gjithë atë që t'jes. Fatima, që kur një fëmijë ka prirje dhe prindrit janë edhe specialistë të fushës. Kjo është e mrekullueshme. Edhe më pas tyre në konkurim që në klasën e parë
ishte mbështetja e prindit dhe mësueses që të çuan në këtë konkurim? Ja, është shumë e vlerë certifikata e parë, sepse një hap i parë është rëndësishëm. Është shumë i rëndësishëm hapi i parë dhe po gjithashtu prindrit e mi dhe mësuesja ime fillores e cila është mësuese Neri Bejleri më kanë shtyr të fitoj edhe më shumë në për certifikata dhe medalje, por duke qenë që hapi i parë është më i rëndësishmi, duhet t'i falenderoj me gjithë zemër. Ke punuar vazhdimisht. Pra, më pas matematika për ty ishte edhe argëtim apo ishte tashmë një rrugë që ti duhet të fokusohesh? Fillimet e para matematika ka qenë një prej argëtimeve të mia personale, duke qenë në kohën e lirë kur nuk kisha çfarë të bëja, do të thënë nuk kisha të merresha me një sport ose një kështu, merresha me matematikë, por më pas filloi si një angazhim i imi dhe një pasion i imi për ta çuar në një nivel tjetër. Më pas çdo herë kur klasat rriten, vështirësitë, fokusimi drejt një objektivi që ti ke ta shtojnë vullnetin dhe përgjegjësinë. Si vazhdove në klasat e Kolegjit Hasan Riza Pasha dhe kush të mbështeti? Atëherë, në klasat e kolegjit kam vazhduar për shkak të mësimit të librave dhe të librave jashtë shkollor që më kanë dhënë vetë kolegji. Gjithashtu një shtysë e madhe kanë qenë prindrit që më ndihmuan të kaloja nëpër klasa dhe që filluan të më mësonin. Gjithashtu ishte edhe mësuesit që bënin gjithmonë kurse pas mësimit. Gjithmonë, një nga më të preferuarit e mia ishte matematika sigurisht, që kam filluar që në klasën e 5. Pra, një trajtim më special. Po, më special. Përveç mësimeve, kështu, orëve të zakonshme që kemi, domethënë deri në orën 2 të drekës, gjithashtu ka qenë edhe shtysa për kurse jashtë. Mund të thuhet se ke një trajner personal? Prindit e mi ndoshta. Sa bukur. Po ku ka më mirë. Megjithatë, garimi, konkurimi, ditë pas dita ka rritur vullnetin tënd, apo? Po, e ka rritur dhe më ka shtyr të mësoj më shumë për atë çka më rrethon dhe për gjithçka tjetër. Ne po kalojmë ose sapo kemi lënë pas një periudhë pandemie, një periudhë ku karantinimi. Si ishte për ty kjo periudhë? Kjo periudhë ishte një periudhë, si të themi, e keqe, jo shumë e keqe, por thjesht që nuk kisha lirin që të dilja të paktën ose të shkoja. Gjithashtu ishte edhe mbyllja shkollave. Ishte një periudhë e keqe. Me siguri ke përjetuar atë mos bërjen e provimit. Shumë nxënës kanë thënë urra sepse nuk kemi provim në klasën e 9. Tek ti ndoshta ka ndodhur e kundërta. Do të kishe mprehur lapsën për një gjithashtu kur e morra vesh që nuk kisha se si ta bëja, më erdhi shumë keq sepse thash, mos kam qenë gjithë këtë vit duke mësuar pikërisht për këtë provim dhe tani unë nuk po e bëj. Megjithatë, të erdhi ai njoftimi që është konkursi inteligjencës. Si e prite? Unë thash që në rregull, paktën ky është diçka që do të më ndihmojë të mësoj edhe për provimin e pranimit të klasave të 9-ta, për të vazhduar në shkollë të mesme, që e kam përfunduar, po thash kjo do të më ndihmojë për IQ-n që është tek ai test. Dhe morra pjesë jo sepse doja me detyrim çmimin, por për dëshirën time. Ishe krejt lirshëm. Ishe krejt i predispozuar që të realizoje diçka, apo jo? Po, faza e parë domethënë ishte krejt kështu dëshirë krejt, por pastaj masi hym në fazën e dytë ishte angazhim komplet.
Kështu fillon pak si rastësisht të marrim edhe një konkurim dhe më pas nxitet Sedra për të vijuar më pas. Shumë e vërtet. Megjithatë, me shumë modesti ti the që gjithë këto medalje sa bukur tingëllojnë, i ke në këtë kuti të kuqe të bukur, dhe për ty është shumë domethënëse. Nuk i ke vendosur ende në mure, ose nuk e di a ke ndërmend, por në muret tuaja ka diçka tjetër të dhomës tënde. Kjo është e vërtet. Janë pikturat e mia. Pra për te matematikës ka diçka tjetër. Pra për te edhe matematikës ka edhe gjëra të tjera që janë pasionet e mia, siç janë piktura dhe informatika. Ashtu, ëh? Po. Fillimet e mia të para fatikisht i kam filluar me pikturën, ku e kam si gjen nga mamaja ime, sepse ajo është një piktore shumë e zonja, dhe unë arrita të bësha edhe unë piktor, dhe më thanë në këtë moshë që kam, dhe fillova të merrja mësime nga në kurse private, po, nga një mësues që quhet Andi, dhe përshëndesim, dhe gjithashtu edhe nga mësuesja ime e shkollës, që është Ermira Jahja, që ka qenë një shtys. Çfarë mësuesi shpaske, të mrekullueshëm, edhe mësuese Ermirën. Po mirë, pra ke dëshirë dhe prirje për pikturën. Në çfarë teknikash pikturon? Më shumë jam për teknikat me hije dhe me lapsa. Me lapsa, sepse në akuarel nuk është se kam pasur aq dëshirën për ta bërë pikturën në detaje, por jam shumë i dhënë bas pikturës me lapsa. Gjinit që ti preferon janë portrete, peizazhe, natyra të qeta, çfarë ka në tablot tuaja? Më shumë dhe më thonë me ato që jam marrë me bojna voji, që janë dhe më thonë këto si punë akuarelit po jo me ujë, kanë qenë ato me peizazhe dhe natyre qetë, ndërsa për me lapsa kanë qenë portretet. Kjo do të thotë se një prehje në gjirin e natyrës për të pikturuar një peizazh, për të qëndruar tek një natyrë qetë, apo për të realizuar një portret që pozon para teje, janë ndjesitë tuaja artistike, po. Do të thotë që ti e praktikon natyrën? Atje, unë preferoj që natyrën ta vizatoj në mënyrë me ngjyra, se sa bardhazi, sepse nuk është se i shkon llojit e natyrës. Ndërsa portretet, duke qenë që akoma nuk jam mësuar ti vizatoj me përpikmëri me ngjyra, unë i bëj bardhazi. Bukur. Ti kanë pëlqyer? Po, shumë. Më shumë ti ka vlerësuar mësues Andi, mësues Ermira, apo nana jote, profesoresha e parë? Profesoresha e parë si që është nëna ime, i vlerëson... Që quhe? Esmeralda. Përshëndesim, dhe ajo është e pëlqen më shumë, ndërsa mësues Andi dhe mësues Ermira e kritikojnë më shumë pikturën, ndryshe nga mamaja ime, që sa shikon pikturën thot të lumt. Të lumt patjetër. Por edhe ato vrejtje duhen marrë parasysh. Po, edhe vrejtje duhen marrë parasysh. Por ne nuk do të lëm pa përmendur ato që ti the, informatika. Informatika ka të bëjë me një nga mbështrimet tuaja të pasionit dhe të punës. Informatika është një pasion tjetër i imi që mua më pëlqen më shumë të programoj lojra dhe në programe të ndryshme, sepse ndoshta nuk i dihet ndonjë ditë mund të arrij të programoj diçka, por më shumë nga informatika janë nga Asefi, që ka marrë pjesë. Fillimet e mia i bëra me konkursin e short movie-t, që është një film i shkurtër,
duke qenë që atje arrita rezultate shumë të larta, që ishin medalje të arta, pastaj fillova me një nivel vështirësie më të lartë, që është programimi. Programimi është një lloj programacioni që duhet të bëhet me shkrimin e kodeve, pra duhet i jepet kode që kompjuteri të arrijë të zbatojë urdhrat që jep ti. Ku i mësove ti gjithë këto? Faktikisht nga mësuesit e shkollës, sepse nga klasat e 5-ta deri tani ku jam, Ju bëni sepse ne bëjmë edhe informatik, në shkollën Martin Samaj nuk është se kena pas bërë shumë. Është futur më vonë. Është futur më vonë. Dhe i falenderoj shumë mësuesat që më kanë mësuar gjithë këto vite dhe shpresoj që të më mësojnë edhe në vitet e tjera. Në fakt, vështrimi yt në këtë stat shumë entuziast do ta quaja unë. Unë do ta quaja shumë entuziast, por jo vetëm unë. Hedh vështrimin në ditët e mëpasme. Ti ke mbaruar një cikël shkollor. Po. Si e ke vështrimin tënd? Çfarë hapet? Çfarë rrugësh ke përpara? Çfarë dyersh do çelen për ty? Unë mendoj, duke qenë që kam fituar, domethënë gjithë këto, mendoj se dyert do jenë shumë dyert të hapura për mua dhe mendoj se gjithashtu edhe me veten që mendoj se duhet të marr avantazh prej këtyre dyerve që më hapen. Ti mendon vazhdimsinë në shkollën tënde apo bën pas hapi në specializime të ndryshme? Është ende herë. Akoma nuk e kam planifikuar mirë, por për vazhdimin në shkollën e mesme kam pak frikë, sepse duke qenë që hy në cikël më të lartë dhe mësimet do jenë më të vështira dhe më të avancuara. Por mendoj se Unë mendoj se është thjesht përgjegjësia që ti ke, serioziteti me të cilin merr çdo punë, çdo mësim, çdo përpjekje tënde dhe ja del mban. Unë të uroj që të kesh gjithmonë fitore, të kesh ky grumbull medaljesh të cilat vërtet më emocionojnë edhe mua kur i shoh. Shumë faleminderit. Të shtohen vazhdimisht dhe ti në rrugtimin tënd të kesh gjithmonë sukses, Ergi. Faleminderit. Më pëlqen shumë që ti ishe sot në studion ton. Ndjej një krenari edhe si shkodrane që këto fëmijë, këto nxënës, këto nxënës që rrugtojnë vit pas viti, jo thjesht në klasa të ndryshme, jo thjesht në marrjen e një note, por në stade të ndryshme të zhvillimit të tyre janë kaq të suksesshëm. Unë do të thosha që ajo që me të cilën ti deri tani ke rritur dhe do vazhdosh patjetër është puna dhe serioziteti, këmbgulja, pasioni, mbështetja që të kanë dhënë. Çdo gjë i duhen njeriut për të rritur. Të falenderoj. Edhe juve duhet ju falenderoj për ftesën që më bët në emisionin tuaj, kaq të bukur. Dhe ju uroj juve një vit të mbar. Faleminderit. Pa fri nga pandemia. Po le ta mendojmë që kemi kaluar situata. Pa panik dhe ju uroj me gjithë zemër. E corit shkëlqyer, Ergi. Të falenderoj shumë që erdhe. Unë jam gjithmonë e interesuar për të rinjt si ti, për të rinjt që japin mesazhe të bukura pune, rezultatesh, e curi shpirti që të bëjnë të ndjesh krenar. Suksese gjithmonë. Shumë faleminderit. Faleminderit ty. Faleminderit.